Kombëtarja e Shqipërisë në basketbol për të reja ka bërë një përfaqësim shumë të mirë në finalen e kampionatit europian, ndeshje e cila u zhvillua për 5 ditë me radhë në Pallatin e Sportit e Dimitraj Goga të Durrësit. Në përbërjen e saj skuadra përfaqësuese bëri pjesë 4 basketbolliste shkodrane: Anisa Bokrina, Anisa Musaja, Melida Hyka dhe Sara Muçaj, dhe së bashku me to dhe trajnerja shkodrane Medina Mustafa, duke qenë në rolin e zëvendës trajnerës së kombëtares përkrah kolegës së saj të parë Elona Hasanaj. Pas një pune të palollur për gjatë 2 muajve të fundit në grumbullim dhe stërvitje intensive, kombëtarja jonë arriti të marrë një rezultat pozitiv. Vajzat e talentuara kuqezi kanë arritur të fitojnë njëra pas tjetrës 4 ndeshje. Ballafaqimi i parë ishte ndaj kombëtares së Kosovës, ku Shqipëria fitoi me rezultatin 63-45. Në ndeshjen e dytë, kombëtarja jonë u përball me kombëtaren e Moldavisë, duke e sfiduar në të gjitha drejtimet, ku shifrat flasin vetë, 82-44 për Shqipërinë. Fitoria e tretë e basketbollisteve kuqezi regjistrohet ndaj Armenisë me rezultatin 62-53 për të vijuar edhe me një tjetër fitore të rëndësishme e katërta rallazi, këtë herë ndaj Andorës, në gjysmëfinale me rezultatin 67-53. Në vijim, basketbollistet tona kuqezi luajtën takimin final me ekipin e Maltës, një finale kjo e shumë pritur e kampionatit europian, ku megjithëse përpjekjet maksimale, ekipi ynë nuk arriti të dalë fitues, duke humbur me rezultatin 56-47. Në këtë mënyrë, Shqipëria është e dyta dhe nën kampion e Europës në basketbol për të reja. Ndërkohë që bazuar në pikë dhe rënditje në fushën e lojës, basketbollistja shkodrane Anisa Bokrina, së bashku me Brikena Muçenjin, u vlerësua në 5-shën më të mirë të europianit. Por në të njëjtën kohë, krahas Anisa Bokrinës, një paraqitje mjaft të mirë bën edhe 3 kolege të saj të ekipit të vllaznisë: Anisa Musaja, Melida Hyka, Sara Muçaj, duke mos harruar edhe kontributin e trajnerës shkodrane Medina Mustafa në rolin e zëvendës trajnerës së kombëtares U18.